kontratave të kundërligjshme dhe ne pretendojmë që komuna këtë veprim e bën qëllimshëm me paramendim dhe për këtë arsye jemi drejtu edhe prokurorisë dhe policisë për sheshin George Bush. Dua t'ju informoj që janë të paktën 4 investime të komunës së Prishtinës, janë 4 kontrata të lidhura për investime kapitale. Është ai për sheshin George Bush, pastaj punimet në rrugën e Recep Luci, pastaj projekti për të ashtu quajturin ishulli urban, ose lidhja e Pallatit Rinis me lagjen Arbëri, dhe projekti për rrugën Agim Ramadani. Të gjitha këto janë kontrata të lidhura kundërligjshëm, duke mos i respektuar procedurat e nevojshme për pajisje me leje dhe pëlqime të nevojshme. Të gjitha këto investime realizohen brenda zonave të mbrojtura të trashëgimisë kulturore dhe ligji kërkon që para se me i shpall këto procedura dhe me i lidh këto kontrata, duhet pajisjen edhe me pëlqime përkatëse nga autoritetet e trashëgimisë kulturore. Kjo është shkelja e parë, ndërsa shkelja e dytë, për cilën ne tani kemi dorëzuar edhe kallëzim penal, edhe kërkesë për fillimin e hetimeve në prokurori dhe polici respektivisht, është se e kemi konstatuar një lloj përsëritje të metodave të njëjta të veprimit nga komuna dhe ne kemi ngrit dyshimin dhe jemi shumë të bindur që ka një parregullsi të theksuar në raport me lidhjen e kontratave të dëmshme. Deri tash janë shkaktuar disa milionë euro dëm për buxhetin e shtetit nga komuna e Prishtinës si rezultat të këtyre kontratave të kundërligjshme dhe ne pretendojmë që komuna këtë veprim e bën qëllimshëm me paramendim dhe për këtë arsye jemi drejtu edhe prokurorisë dhe policisë që të mirën me hetimet më të tjershme për këtë raste. Ministria e Kulturës është mbështetëse, nuk është asnjëherë bllokuese e projekteve investive. Mirë po ligjet e tona i obligojnë investitorët, në këtë rast komunën, që të përfillin procedurat e pajisjes me pëlqime dhe me leje. Komuna nuk e bën këtë, e shmang këtë, dhe për këtë arsye ne tashmë kemi deponuar edhe pretendimin ton jo vetëm për shkelje të procedurave për pajisje me pëlqime, por edhe për një veprim që me dashje i shkakton dëm të konsiderueshëm buxhetit të shtetit.